Përshëndetje të nderuar, jemi këtu në aeroportin Adem Jashari në Prishtinë. Është fluks i madh i qytetarëve të cilët po largohen nga Kosova për në shtetet evropiane pas festës së fundvitit. Vetëm gjatë ditës së sotit kanë qenë të planifikuara gjithsej 34 arritje të aeroporteve nga vende të ndryshme të Evropës dhe 33 nisma këtu nga Kosova për në shtetet evropiane. Deri më tash të gjitha fluturimet janë realizuar sipas agjendës, pasi që nuk ka pasur ndonjë problem shkaku i motit. Kam thënë zyrtar për informim nga qendra e aeroportit të Prishtinës Adem Jashari. Për më shumë ne do të flasim këtu me një nga bashkat dhëtare të cilët sot do të fluturoj. Zotria, po më prezentohet. Po, në quë Mazir Selmani, jetoj në Zvicër. Ju keni arë për fest këtu, po? Po. Sot e keni fluturimin, këthimin mbrapa. Po. Në 14:30 do këtë shtu. Për fatë mirë, deri tani, gjdo gjo kanë në regull, na para se me marë rrugën, për marë në aeroport, komunikojme me shokë, me agjencija dhe deri tani, flasin gjitha dhanat shokët se gjdo gjo ka qenë në regull. Pra nuk do të të? Absolut, tish kësoj herë me aeroplana, me sa na kena marë vesh, ka qenë shumë mirë. Me që janë si në mëngjes, kër i në quve, kena frigu pak nga koha, po për fatë mirë, koha është e mirë dhe deri tani, çdo gjë ka qenë drejt. Faleminderit. Faleminderit.
Po, Fidan Thaçi. Me cilin vajtë? Prej Zenit. Tash ku je? Në Zyri. A që jeton? Po, në Zyri. Kjo alë për fest këto? Po, për fest këto, zotin. A po të regala, a kene pas të probleme, a kene pas pritje këto? Në sa ura e kene? Normale, kom pas në ura 10, a mund makën shtyje. E pëse, të nga shtu të nga qërë? Tha dhe mund problemin në Zyri, do këtë është sa është mirë, koha nuk është mirë. E dhe ku kene pritë këto? Jo, jo, kom pritë të shpia, më kanë thirë me telefon. Pra, gjithka ka qërë korrekt? Korrekt, ja, super ka qërë. Tash në sa ura? Tash e kena, tash në 3 ura. Edha, po këtë jene me? Po, jena tash gati, po prajsi me një pa pagoazhe në dhe me ecë. Pra, ju ka lajmu që do të këtë do të njësë? Po, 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 s'ka pëse. Te vou pegar.